Burgos nga autoritetet italiane në qytetin e Durrësit e pasi u lirua, doli në radhët partizane, duke u emëruar si zëvendës komisari brigadës së parë sulmuese të. Komanduar nga Mehmet Shehu, që me formimin e saj në gushtin e vitit 1943, në fshatin Vidhkuq të Korçës, si i ngjiti shkallët e karrierës ushtarake Panajot Plaku pas mbarimit të luftës, duke filluar nga komisar dhe komandant divizioni në rrethin e Korçës, komandant korpusi, drejtori i Drejtorisë Operative dhe zëvendës shefi shtabit të përgjithshëm të Ushtrisë Shqiptare në Ministrinë e Mbrojtjes Popullore me gradën e gjeneral-major, zëvëministër i Mbrojtjes Popullore për Drejtorinë e Kufirit. E deri tek posti i ministrit pa portofol në qeverin që kryesohej nga Mehmet Shehu, juftoj të bëni subscribe kanalin ton për më shumë histori dhe ngjarje interesante. Si mundi të arratisej nga Panajot Plaku nga Shqipëria në qershorin e vitit 1957, kur mbante funksionin e ministrit pa portofol dhe kryetarit të Komitetit Shtetëror për Gjeologjinë, duke kaluar fshehurazi kufirin shtetëror në afërsi të liçenit të Pogradecit nga fshati Lindh dhe të dilte në Jugosllavi, ku u vendos në Beograd si azilant politik dhe i dërgoi një letër udhëheqësit të Bashkimit Sovjetik, Nikita Hrushov, duke denoncuar të gjitha krimet e Enver Hoxhes dhe regjimit të tij. Misteri i vdekjes së Panajot Plakut në vitin 1966 në hotelin ku banonte në Beograd dhe çfarë shkruante ai në kujtimet e tij për Enver Hoxhen e udhëheqjen e lartë të partisë. Arratisja e Panajotit në qershorin e 57-ës, po si mundi që të arratisej dhe ku e si e kaloi kufirin shtetëror ministri pa portofol, Panajot Plaku? Çfarë ndodhi me familjen e tij më pas dhe si e detyroi sigurimi i shtetit nën e tij Plak, Kostandinën, që ta mallkonte publikisht të birin e saj në gazetën Zëri i Popullit? Lidhur me këtë, familjarët e Panajot Plakut kanë dëshmuar për autorin e këtij shkrimi, duke u shprehur. Pasi iku nga shtëpia me makinën dhe shoferin e tij, Panajoti udhëtoi për në rrethin e Pogradecit dhe diku afër qafë, thanës. Ai u nis në drejtim të kufirit shtetëror me Jugosllavinë. Vajtja e tij në atë zonë kufitare ishte gjoja për kontroll dhe inspektim të minierave, pasi në atë kohë, përveç funksionit të ministrit pa portofol, Panajoti mbante edhe atë të kryetarit të Komitetit Shtetëror për Gjeologjinë. Pra, në rast se ai do të diktoje nga forcat e kufirit apo organet e tjera kompetente se po shkonte në atë zonë kufitare, Panajoti mendonte apo shpresonte se mund të justifikohej për shkak të asaj detyre që kishte për Gjeologjinë. Kur u afrua në fshatin Lim në bus të liçenit të Pogradecit, ai i tha shoferit të tij, "Shko pi një kafe, se un kam pak punë këtu." Ndërsa shoferi shkoi për të pirë kafe, Panajoti iku dhe kaloi kufirin shtetëror pa asnjë problem dhe pa i diktuar fare nga rojet e kufirit, pasi ai atë zonë njitë me pëllëm, që kur kishte qenë ushtarak me detyrën e zëvendës ministrit të mbrojtjes popullore për kufirin. Të nesërmen e arratisjes së Panajotit, në shtëpin ton erdhen njerëzit e sigurimit të shtetit dhe morën bashkëshorten e ti, Vjollcën, së bashku me vëllan e vogël, Koçon dhe i mbajtën për 3 ditë duke i pyetur dhe duke u bërë presione të ndryshme. Ata i pyesnin kryesisht nëse kishin pasur dijeni për arratisjen e Panajotit dhe duke i kërkuar llogari se përse e kishin pranuar gjeneral-major Tahir Kadaren në varrimin e Kalo Plakut. Koçua me Vjollcën, i u përgjigjen se ata nuk mund të ndalonin, apo përzinin dot njerin nga shtëpia, aq më shumë në një ceremoni varrimi. Pasi liruan, sipas urdhrit që i kishin dhënë, Vjollca paraqitej çdo ditë në drejtorinë e punëve të brendshme të Tiranës. Pas 2-3 javësh, të gjithë familjen e Panajotit i hoqën nga Tirana duke ia sekuestruar të gjitha plaçkat dhe orendit të shtëpisë dhe i dërguan në internim në qytetin e Çorovodës, kujtojnë familjarët e Panajot Plakut. Lidhur me të vërtetën e arratisjes së tij në qershorin e vitit 1957, si dhe internimin e familjes, përsekutimi i familjes Plaku, po që ndodhi më pas me familjen e Panajot Plakut pas internimit në qytetin e Çorovodës dhe si u trajtua ajo nga ana e regjimit komunist të Enver Hoxhes? Lidhur me këtë, ata dëshmojnë, pak para se të internonin familjen në Çorovod, njerëzit e sigurimit të shtetit erdhen në familjen tonë dhe e detyruan nënën e Panajotit, Kostandinën, që të firmoste një letër të cilën nuk ia kishin dhënë as për ta lexuar fare. Atë letër të shkruar nga sigurimi i shtetit, ku gjoja nëna Plak, mallkonte të birin, Panajotin, duke ia bërë haram qumështin e gjirit, që të nesërmen e botuan në gazetën Zëri i Popullit. Në qytetin e Çorovodës, gruan e Panajotit me 3 fëmijët e vegjel dhe nënën Plak, Kostandinën, i sistemuan në një barak të keqe, kurse Vjollca ishte e detyruar që të paraqitej 3 herë në ditë te dega e punëve të brendshme të atij qyteti,
Pasi qëndruan për 11 muaj në atë qytet të vogël dhe të izoluar, familjen e Panajotit e sollën në qytetin e Durrësit, ku përsëri vjollca paraqitej 3 herë në ditë në degën e punëve të brendshme. Po kështu, vetëm 2 maj pas arratisjes së Panajotit, 2 njerëz të sigurimit të shtetit udhëtuan për në Poloni, ku studionte motra e Panajotit, Theodora, Lola, Katragjini dhe i bën asaj presion që ta mohonte vëllan, por ajo nuk pranoi që të thoshte qoftë dhe një fjalë të vetme të keqe për Panajotin. Si rezultat I atij qëndrimi që mbajti Lola, kur erdhi me pushime në Shqipëri, nuk e lejuan më që të shkonte në Poloni për të vazhduar studime. Por udhëheqja e lartë e partisë që komandonte sigurimin e shtetit nuk u mjaftuan vetëm me ndërprerjen e studimeve dhe kthimin e Lolës në Shqipëri, por ajo vazhdoi të ndiqej e survejohej rregullisht nga organet kompetente, të cilët e arrestuan dhe e mbajtën 6 muaj në tortura çnjerëzore. Pas gjyqit të temes se I kos në vitin 1961, gruan e Panajotit, vjollcën, e hoqën nga puna si edukatore kopshti dhe e quan si punëtore ndërtimi. Po kështu në atë ko, për vjollcën u bën disa mbledhje të posaçme në qytetin e Durrësit nga ana e sigurimit të shtetit dhe organizatës së frontit demokratik, me qëllim diskreditimin e poshtërimin e saj. Ndonë se fëmijet e Panajotit në atë kohë u ndihmuan disi dhe u përkrahën nga daja I tyre që ishte prokuror në qytetin e Durrësit, përsekutimi I tyre nga ana e regjimit komunist të Enver Hoxhes vazhdoi deri në vitin 1990, kur ministri I arsimit I asaj kohe, Skënder Gjinushi, I tha vajzës së Panajotit, Donikës, ti nuk ke për të marrë kur të drejtë studimi për shkollën e lartë, se je vajza e Panajot Plakut. Kështu kujtojnë familjarët e ish-ministrit, gjeneral-major Panajot Plaku, lidhur me kushtet e rënda dhe persekucionin e egër me të cilën u përballën pas arratisjes së tij, bashkëshortja, vjollca Taja, me 3 fëmijët, Donikën, Besnikun dhe Kristaqin, si dhe nëna Plak, Kostandina, me të bijen, Theodorën. Letra e ish-ministrit, gjeneral-major Panajot Plakut, dërguar udhëheqësit të bashkimit sovjetik, Nikita Hrushov, në vitin 1957. Në lidhje me informimin e partisë dhe të popullit ton vlen të përmendet se në Shqipëri nuk vjen asnjë gazetë ose revistë e vendeve të jashtme me përjashtim të atyre sovjetike, nuk importohet. As nuk shitet madje shtypi I vendeve të demokracisë popullore, e të mos flasim për organet informative të partive komuniste të vendeve të perëndimit. Persekutohen nga ana e sigurimit të shtetit si njerëz të padëshiruar, të gjithë ata që dëgjojnë cilindo radiostacion tjetër me përjashtim të Tiranës dhe Moskës. Para plenumit informativ, një nga antarët e delegacionit të qeverisë dhe partisë më tregoi në lidhje me kthimin e delegacionit ton nga Bashkimi Sovjetikja, si ju keni thënë për Stalinin, po të kishte jetuar edhe një apo dy vjet, ne do të mbaronim krejtësisht. Mirë po Enver Hoxha konstatoi me gëzim në plenum, se ju pas keni folur për Stalinin me respekt të madh. Janë me qindra shembuj që tregoi se partia, jo vetëm që po informohet në mënyrë të dobët, por edhe po dezinformohet. Çështja e fundit, e cila sipas mendimit tim po parashtrohet në mënyrë të gabuar, janë marrëdhëniet ndërmjet Shqipërisë dhe Bashkimit Sovjetik. Jam I bindur se qeveria sovjetike dhe Partia Komuniste e Bashkimit të Republikave Socialiste Sovjetike e parashtrojnë në mënyrë të drejtë çështjen e marrëdhënieve ndërmjet dy vendeve tona, por në këtë pikpamje bëhen shtrembërime të mëdha nga ana e njerëzve kryesorë udhëheqës, si Enver Hoxha, Mehmet Shehu dhe disa bashkëpunëtorëve të rëndësishëm të ambasadës sovjetike në Tiranë. Gjëja më e keqe në marrëdhëniet mes dy vendeve tona është fakti se sukseset e popullit të Shqipërisë I vishën ndihmës së Bashkimit Sovjetik. Kjo është bazë e pabarazisë në marrëdhëniet mes dy vendeve, ky është shkaku kryesor që Grigorjevi, Korostovi dhe disa ekspertë të tjerë ta ndjejnë veten në Shqipëri si padron me privilegje të pakufishme, si persona të pacenueshëm, që nuk durojnë kur farë vërejtjesh ose kritikash nga ana e punëtorve shqiptar, me përjashtim të Enverit, të Mehmetit dhe të ndonjë nga personat e tjerë udhëheqës më të larë. Enver Hoxha po bën çmos për të dëshmuar besnikërinë e vet të pakufishme ndaj Bashkimit Sovjetik, për ta fshehur dobësinë dhe paftësinë e vet për aplikimin krijues të përvojave të Partisë Komuniste të dhe të Marksizëm-Leninizmit në kushte konkrete të vendit ton dhe për të siguruar pozitën e vet. Në marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Bashkimit Sovjetik nuk shoh kurfarë rreziku nga humbja e pavarësisë së vendit tonë, por shoh një rrezik tjetër, rrezikun e ngjecjes dhe të parazitizmit, rrezikun e çrregullimit të marrëdhënieve më miqësore dhe me të vërtetë socialiste mes vendeve tona. Unë mendoj se vetëm ju jeni në gjendje të ndihmoni partisën që të marrë rrugën e drejtë. Unë mendoj gjithashtu se demokratizimi I jetës së partisë është I pamundur në qoftë se do të jetë në ballë të partisë Enver Hoxha, për shkak se edhe për të kaluarën e Enver Hoxhës si udhëheqës, mund të shkruhet një referat I njëjtë sikurse lexuat ju në Kongresin 20.
jam I bindur se në sajt të masave që janë ndërmarrë në kohët e fundit dhe të asaj ndime ekonomike, të cilën Partisë Komuniste e Bashkimit Sovjetik dhe Qeveria Sovjetike kanë vendosur t'ia japin Shqipërisë, vendi ynë do të jetë në gjendje në kohën më të afërt të zhvillohet pavarësisht në pikpamje ekonomike. Por është e domosdoshme të eliminohen të gjitha ato shtrembërime që I kanë bërë dhe po I bëjnë faktoret e përmendur në jetën e partisë dhe në udhëheqjen e vendit ton, me qëllim që në këtë mënyrë Shqipëria të mund të zhvillohet. Partia e Punës Shqipërisë ka në dispozicion forca jashtëzakonisht të mëdha, ajo është e lindur dhe farkuar në revolucionin popullor për çlirimin e vendit dhe në luftë kundër të gjitha vështirësive në ndërtimin e socializmit. Partia dhe tërë populli I Shqipërisë do të jenë miq të Bashkimit Sovjetik. Këtë miqësi nuk e ka farkuar Enver Hoxha, por ajo është e farkuar në luftën e përbashkët të dy popujve tan. Unë jam I bindur se në Shqipëri nuk do të ndodhë asgjë që do t'i ngjante asaj që ndodhi në Hungari dhe për këtë arsye, mendoj se shtrembërimet e përmendura duhet të eliminohen në mënyrë më të guximshme dhe më të vendosur. Unë e di që ju keni bërë përpjekje që t'i ndihmoni udhëheqjes së partisë son duke dërguar në komitetin qendror për një kohë një këshilltar e gjithashtu edhe duke I dhënë mundësi Enver Hoxhës dhe udhëheqësve të tjerë që marrin pjesë në këshillimin e komitetit qendror tuaj, por unë po flas me bindje të plotë se të gjitha këto kanë ndihmuar fare pak, për shkak se Enver Hoxha ka frikë prej demokracisë partiake si prej zjarrit. Duhet shtuar se Enver Hoxha nuk është I vetmi kuadër I partisë, I cili ka marrë pjesë në luftën nacional-çlirimtare. Nuk është I vetmi mik I Bashkimit Sovjetik, ai nuk është themelues I partisë, si e quajnë. Për këtë arsye, largimi I Enverit nga udhëheqja e partisë do ta forconte partinë tonë dhe marrëdhëniet e saj me Bashkimin Sovjetik. Më në fund ju lutem, sikurse I është lutur Kedrovi Andrejevit, shpëtoni nga vdekja e sigurt tre fëmijët e mi, bashkëshorten time, të cilët janë internuar dhe të cilët, në qoftë se I mbajnë atje, me siguri do të vdesin. Sepse fëmia im më I madh është 5 vjeç e gjysmë, I mesmi më pak se 4 vjeç, e më I vogli as 2 vjeç. Ju lutem shpëtoni nënën time plak, të cilën e kanë detyruar të nënshkruaj një deklarat antinjerëzore, e cila tregon dobësinë e poshtërsinë e Enver Hoxhës dhe të agentëve të tij, si dhe të sigurimit të shtetit. Ju lutem shpëtoni vëllain tim dhe motrat e mia, të cilët I ndjek dhe survejon sigurimi I shtetit dhe të cilëve u kanoset eliminimi fizik. Unë jam I bindur se ju nuk do të lejoni që të bien mbi socializmin njolla të gjakut të fëmijëve të mi, të gruas sime, të nënës, të vëllait dhe të motrave të mia. Ju siguroj se për ikjen time nuk ka ditur askush absolutisht asgjë, se askush nuk më ka thënë asgjë në lidhje me vendimin për eliminimin tim. Për këtë arsye, ju lutem që të bëni çmos që keni mundësi që për këtë arsye të mos e përsekutojnë asnjë antar të komitetit qendror dhe të qeverisë ose cilindo tjetër. Duke përfunduar, e shpreh në dy reshta përmbajtjen e kësaj letre, shoku Hrushov, ju lutem studioni dhe shpëtoni Partinë e Punës së Shqipërisë. Ju siguroj se askush nuk më ka bërë diktat nga përmbajtja e kësaj letre dhe se asnjëri nuk më ka shtyrë që ta shkruaj. Unë kam menduar t'ju shkruaj qysh kur isha në Shqipëri, menjëherë kur u informova për vendimin që të më likuidojnë.